Unë e mendoj për gjitha këto mosmarrëveshje që kanë, fajtore është opozita. Pa ja nisi PDK-ja, LDK-ja, AAK-ja, Nisma bashkë me Listën Sërbe. Mendimi jam është kë. Unë e mendoj, qeveria Kurti ka punuar. Qeveria Kurti ka merita të mëdha. Mos flasëm prej zgjidhjes problemit veriut, suksesit që i ka arrit ai. Popullit, shtresës t'ult. Unë e kuptoj si shtresë sociale. Rezultatet që i ka sjellë qeveria Kurti për këto 25-6 vite që përfundoi lufta, asnjë qeveri nuk i ka sjellë, veç e ka shkatërruar këtë popull edhe këtë vend. Unë e mendoj këtu është një urrejtje. Aq urrejtje e madhe ndaj qeverisë Kurti apo ndaj partisë Vetëvendosje.